Po, e kam grabit valoj. E ke grabit? Po një ditë. Qysh ndodhi? Valojnë telefonu, e i shkonë kësë mëti i Zotit. Alloj që në ka... Qështë do me thonë, ditën e porë si e këtë akut? Ditën e porë si më akut, njësit me në gjese komik. Isholla, i thamë grove, isholla, së kërune se kam fotin e jetës të mirë, isholla, këtë grot, janë të lumëtër, janë të knoqëne, këtë jetën burë më ka dhonë, këtë dashnijen, respektin, këna razi, këna dashni, kam jetën temë, për pora me burë temë njëmë shumë e knaqët. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni që po kalani? Mi vëmë diret. Jemi pre emisionën 05, prej nga të kemi. Ne jemi nga Vrezoj. Jetan Vrezoj? Vrezoj jetaj. A po më tregan, qka punan me qka mere? Mina me trek. Trek? Trek, po. Ndërum, jemi në sezonin veror. Ka nërdë grëbet qarta apo jo? Si po eshet e atmosfera në Vrezoj? Shumë mirë, shumë mirë. Pa grëbet qarta nuk im jetë. Porët që na vinë pi grëbetit, Kosova o të jetë përpora, rrhamdulla, vizat në kanë njëqë, ka pak po përnojmë jashtë, ka pak po vinë Kosovë, po së kem të tjofësit mire nga punë. A po më tregonë, së po në respektojnë ata neve edhe së po mundemi ne mi respektuatë? Po ata neve në respektojnë maksimumi se e din që... Që të në? Ja, me që ajde nejë se nuk dëgjuhësh. Jo se more. Se mire? Nëse dënë, se nuk dëgjuhësh prej atje. Neve... Maksimum në respektoj, për na ma shumë do të mi respektu. A po arrim të respektoj ma shumë se në ata neve? Po do të se janë të mërzit shumë. Për që do të pu? Po apo muj, ma pja arrim, ma pja dolim. Po do të s'kim qare, do të dyqysh me bo, par tjetërës do të me bo, ka me bo. A ke një përshëndetje për gjithë mërgjimtarët ku dhe që janë? I përshëndetje dhe gjithë ata që janë në gërbet e mes mërzitën, dhe të vinë në Kosovën e lirë, dhe të jetunë zbashkur, këtë ditë e këna pritë, liri, pavarësi, rënovët Adam Jashori, rënovëshin familja vetë, Bosir e Fatë, që në ka shëru këtë vend, satë jam opër, me gjithë shohë që dalën lirë, dalën Ferizaj, që kaj, rënovëshin të gjithë atane. A një dhe bashurëtën? Po, be. Qka tha? Tha, Albin Kurti tha rënovëta ma shumë. Pse? Po, qka po ditë, është janë dosene Albini, është për i dhe drogat e dhe dosene. Po, ajdo i zoj dilë këne edhe dhe pi kalë zëmburë i krejt prej mbro pa kamerë të sa me vullë. A të sunë në gruja kalë zëmburë? Jo. Jo. Me të sunë, jo, veç me të kalë zëmburë. Pak, me të regalë. Po, po, po. A po më të regalë, pëndrojmë dhe më në kejtë. Po. Pelojna me albën e me krejtë. Po. A po më të regalë, kur jem artu, tash e sa vide? Tash i për 4 vjetë. 4 vjetë. Po. Po. Apo nga tregëm për mua dhe shikueset e emisionin 05. Po, e kom grabit valoj. E ke grabit? Për një ditë. Qysh ndodhi? Valojnë telefonu, e i shkonë kësë mëti i Zotit. Alloj që në ka... Qysh do me thonë, ditën e porë si e këtë akut? Ditën e porë si më akut, njësit me në gjese komik. Gruja burre! Sfaf së nga një korë. Bevasije më adhër, s'kusht të jetin e, edhe dollën e dimë, 9, 5, 2021. Në në majnë, majnë, po. 2021. Po. Qëtëri vjetë. A po të regon, a ke vështirë me binë bashurëtën për me ika, qysh, që pu fulli me të akuta, akuta, telefon, kum fulli, qysh artë puna për me ika. Hajde më këndina. Hajde, del, zoja, dhe burri për të boftes. Hajde, del. Hajde, këndin, del ma mirë, po besaj. Hajde, të më nështë. Që morre, o, gjenë regull, hajde, morre. Vashda të në të regon. Po, jë këmë të fulli me qoqën telefon. Qysh, qatë dit e po, qatë dit janë i se të vullë? Qatë dit e më vonë? Ku e ke taku, kallë zemë fillë me? Në telefon? Janë në telefon, më ka që mesajin, jim taku, më thonë, kemi besedu në telefon. I ka posë po familjen kë janë Ferizaj, i ka posë do teze, o dhe sene. Edhe, jo që ka pytë, po qatë që e mbindja one me fjallë, me respektin teme, që e mbindja, atër e njësit me nxes. I shola. Ja nuk u dëgju, tregoje që ka fa. Isholla, i thamë grove, isholla, së kërune se kam fotin e jetës të mirë, isholla, këtë grot, janë të lumëtër, janë të knoqëne, këtë jetën burë më ka dhonë, këtë dashnijen, respektin, këna razi, këna dashni, kam jetën temë, për pora me burë temë njëmë shumë e knaqët. E mirë, gja, po më bëllqana dhe urej të zxotë dashuria të rjetën. Falë më ndire shumë. Familia jote, edhe familia asoj, ishim pro asoj apo kunder? Në fillet? Ja, shumë të knasht një konë. Shumë të knasht pasha Allahojnë e madhë. Kërim shku... Po bajsoj, që shu bajtu?
me fjalët e bukura që i kanë ditë frezohet. Ka po bajanok këtu, ka po olla e motra. Vetë një herë kam më pyet në telefon se fajdori jam, thon hajde hajde ban ta bëj para. Specuj na çe ke i. Po, marrveshje e bukur kon. Marrveshje e bukur kon, valla. Ndërun valdire shumë që ndojte kët. Po e din. Unë e din unë këtë frezohet që unë jam lehtë, por ti je gazmendi. Vjen mirë, kënaqësi që takuam dhe kaloni sa më mirë. Kafshimi tonë, notën e mirë.